Prokuroria e Shtetit, respektivisht Prokuroria Themelore e Prishtinës, është në fazën e hetimeve kundër për rastin cilin ju e përmendit, ku viktim është Dafina Zhubi. Prokuroria ka nxjerrë një akt vendim për fillimin e hetimeve. Dhe në bazë të provave të cilat i kemi në shkresat e lëndës, ne jemi duke hetuar personin e dyshuar për veprën penale të vrasjes. Është e vërtet se kemi pasur një ekspertizë e cila ka qenë kontestuese. Mirë po, me kërkesën e përfaqësuesit ligjor, respektivisht me kërkesën e prindve të Dafinës, ne i kemi dhënë të gjitha dokumentacionet dhe shkresat e lëndës, të cilat i kanë shërbyer atyre për t'i dërguar në Zvicër dhe për të marrë një mendim lidhur me rastin i cili ka ndodhur, i cili mendim i ekspertit është diametralisht i kundërt me mendimet të cilat janë dhënë këtu në Kosovë, dhe kjo është arsye që Prokuroria e Shtetit të kërkoj edhe një super ekspertizë, dhe këtë do të bëjmë sigurisht pavarësisht se sa do të kushtojë ajo ekspertizë.